pasi u zgjidh problemi me të gjitha familjet që duhet të lironin banesat e tyre për çeljen e kësaj rruge, sot jam shumë i kënaqur që fillon më në fund, pas shumë vitesh, të realizohet projekti që e kthen Vlorën tonë nga një xhep fallco në një qytet mesdhetar me hyrje dhe dalje të standardeve europiane, transballkanike e famshme që e premtonin të gjithë kryeministra e kandidat për kryeministra e deputete, kandidat për deputete, sa herë që kishte fushata dhe pastaj e haronin, më në fund, erdhi në ditën kur do të marri fund. Dhe do të ta bëjmë një rrugë model për një qytet të rëndësishëm, mesdhetar dhe turistik. Dhe bashkë me pjesën tjetër të vijës bregdetare apo lungomare, si që thonë Vronjatët, do jenë dy projekte të mëdha që do të çelin fuqishëm rrugën e rilindjes plot të infrastrukturës të këtij qyteti të harruar dhe të braktisur për kaq shumë vite padrejtisht. Vlora meriton më shumë dhe ne do të bëjmë për Vlorën deri në fund të këtij mandati më shumë se ç'është bërë në 20 vite të marrë së bashku. Zoti Rama,